Profesor, sot Shqipëria njihet shumë si një vend që përdorur masivisht keshin ose thënë ndryshe parën fizike. A është kjo një çështje tradite apo mosbesim rreth sistemit të pagesave alternative siç janë pagesat online me kartë debiti ose krediti? Më së shumti mendoj që është një diçka që i atribuohet trashëgimisë, pra historisë. Dhe sigurisht pastaj paralelisht me këtë duhet thënë që edhe shkalla e sofistikimit të tregje financiare apo le të themi mundësi që kanë ofruar instrument përdorimi instrumente alternative të pagesës nuk duhet thënë që nuk është se ka ecur me një shpejtësi të admirueshme. Edhe në momentin kur ato kanë qenë disponueshme, kostot e këtij shërbimi përgjithësi kanë qenë të larta, gjë që e kanë dekurajuar qytetarin, konsumatorin të përdorë instrumente alternative në veçanti përdorimin e kartave debitit. Në mënyrë që të shmanget sa më shumë përdorimi keshit. Por në thelbin e vetë mendoj që i atribuohet kryesisht historisë dhe trashëgimisë që kemi patur ne si shoqëri, edhe në sistemin e kaluar komunist në Shqipëri, përdorimi i keshit ishte gjërësisht i përhapur, pra praktikisht 100% e ekonomisë konsumatore bazohej te keshi, gjë që vazhdon pasaj edhe në vitet e demokracisë. Në Shqipëri deri në mesin e viteve 2000 edhe pagat edhe gjithçka jepej në cash, pra punojësi shkonte në zyrat e financës të kompanisë dhe merrte 15 ditëshin pagën e 15 ditëshit apo pagën mujore në cash. Dhe vetëm në mesin e viteve 2000, duhet thënë, u vendos me detyrim hapja llogarive bankare për punojësit në mënyrë që transaksionet kur ishin nëpërmjet bankave. Pra individët përdorin kartën si instrument për aksesimin e të ardhurave tyre mujore. Por edhe kjo nuk është u shoqërua me përdorimin përsëri të kartës si instrument pagese. Në fakt thjesht makina ATM u shndërrua në një distributor pagash që dikur e bënte një punonjës ndërmarrje, tani e bënin ATM-të e bankave, por pa mundur që kartat të shndërrohen realisht në instrument pagese pa qenë nevojshme përdorimi keshit. Kjo pastaj ka bërë që përdorimi keshit në ekonominë e Shqipërisë mbetet tepër i lartë. Sot janë rreth 380 miliard lek që qarkullojnë jashtë sistemit financiar, pra që qarkullojnë cash jashtë bankave. Dhe kjo sasi cash është gati sa 60% e agregatit monetar M1, që është para e më likuide, apo është gati 60% e gjithë bazës monetare në ekonomi është cash që qarkullon jashtë sistemit financiar. Kështu nga kjo pikpamje ka duhet thënë që Shqipëria është një vend shumë specifik, edhe krahasuar me vendet e tjera të rajonit, për shkallën tepër të lartë të përdorimit të paras fizike në transaksionet e përditshme. Sa ndikon sot përdorimi i paras cash në ekonominë shqiptare? Shko, mbajtja e paras cash do të thotë që një aset, i rëndësishëm, paraja është një aset. Por është një aset me karakteristika që e bën atë një aset pa interes. Pra, i vetmi aset që mbahet, që nuk mban normë interesi, është paraja. Kështu që në këtë kuptim, pra, mbajtja e paraskesh në portofol nënkupton një humbje të madhe financiare edhe për vetë konsumatorin. Qoftë konsumatori mund ta mbante para në sistemin financiar, prej saj mund të marrësh një normë interesi. Ndërkohë që gjithë kjo sasi paraje e nxjerr nga sistemi bankar, do të thotë që është e pamundur të përdoret. Pra, në fakt kemi të bëjmë me një lloj keqpërdorimi, do të thoja, të një burimi të rëndësishëm të financimit të ekonomisë, siç është paraja e disponueshme tashmë. Kështu nga kjo pikpamje, pra humbjet janë të mëdha, qoftë në kuptimin konsumator, sepse edhe konsumatori humbet një normë interesi nga përdorimi i këtij aseti, nëse do ta mbante në bankë, kuptohet jo si një llogari rrjedhëse, por si një llogari kursimi qoftë edhe afat shkurtër, pa jo si një llogari që paguan interes, po si një llogari prej të cilës konsumatori mund të marrë interes. Dhe së dyti është përfitimi që mund të ketë ekonomia në përgjithësi, sepse kjo masë likuide, nëse do të ishte në sistemin financiar, pra nëse do të ishte si depozit pranë sistemit bankar, atëherë mundësitë e sistemit bankar për zgjerimin e kredisë në ekonomi do të ishin shumë herë më të mëdha. Do ishin pothuajse dy fishi i kapacitetit ekzistuese të financimit. Kështu nga kjo pikpamje, pra humbjet janë si në nivel personal ashtu dhe në nivelin e ekonomisë kombëtare. A ka patur nxitje ndër vitje për të shmangur përdorimet e pagesave me cash? Shko, unë e thash dhe njerë që një nga masat e para, do të thoja në gjykimin tim revolucionare, ishte detyrimi i gjithë sektorit privat për të hapur llogari bankare për punonjësit, dhe në këtë mënyrë pra pati një rritje të jashtëzakonshme të shkallës
pjesëmarrjes së njerëzve në sistemin financiar, të individëve në sistemin financiar. Kështu kjo ka qenë përpjekja e parë. Përpjekjet e tjera duhet thënë që nuk është se kanë qenë kaq revolucionare, pavarësisht se karta e kreditit pra është dhënë edhe debitin veçanti është dhënë edhe ka filluar të përdoret që nga mesi viteve 2000, përdorimi i saj për transaksione të përditshme mendoj që ka munguar. Kështu që shpeshherë njerëzit tërheqin nëpërmjet kartës përsëri cashin, paran cash dhe kryejnë pagesat përsëri por në mënyrë cash. Kjo sigurisht që lidhet edhe me shkallën e lartë të informalitetit të ekonomisë, sepse përdorimi i parasë cash stimulon ekonominë informale. Dhe në një farë kuptimi, duhet thënë që ka patur një mungesë interesi ose një lloj rezistence edhe nga vetë, le të themi, sistemi privat i shërbimeve apo i pagesë apo i ofrimit të mirave materiale ndaj qytetarëve. Preferenca e tyre është gjithmonë për cash, dhe meqense si thua cashi maskon volumin e transaksioneve reale. Kështu që nuk është se ka patur pastaj përpjekje të tjera nga qeveria apo nga institucionet, sidomos institucionet bankare, për të arritur këtë shkallë përdorimi. Sigurisht kjo në mënyrë të graduale ka ardhur me një rritje dhe duhet thënë që në vitet e fundit edhe për shkak të një lloj prurje të madhe të parasë nga jashtë, pra përmes emigracionit, por edhe veçanërisht përmes turizmit, duke që rritja e transaksionet në karta dhe në instrumente alternative pagese dhe pagesat elektronike pra kanë një rritje, por prapë duhet thënë që është modeste në qoftë se krahasohemi me vendet e tjera. Unë mendoj që në masat e rëndësishme duhet të jenë që duhet edhe dhe dyqaneve, fjala vjen, marketeve, njësive të tjera të shërbimit, që t'u ndalohet kryerja e pagesave me cash. Dhe në këtë mënyrë njerëzit do të përdorin detyrimisht pastaj instrumentet alternative dhe në vend çati qoftë kartën, qoftë edhe instrumentet pagesat e europiane. Edhe vendet e tjera përveç Shqipërisë kanë patur probleme në lidhje me cashin, ku Italia jo më larg se 10 detyron bizneset që të hapin pika posi. A ka sjell kjo ose pitet të sjell kjo një pasqyrim edhe në Shqipëri për instalimin e këtyre pikave të posit në biznese? Pikërisht pra instrumentet ose më mirë themi politikat kufizuese nga ana e shtetit për të mos i lejuar sipërmarrjet private të pranojnë pagesa në cash, sigurisht që do të veprojë si një presion pastaj për bizneset për vendosur post, për vendosur instrumente përmes të cilave mund të përdorim pra për pagesat përmes kartës apo përmes mobile-it, përmes celularit. Kështu që nga kjo pikpamje pra, sa më shumë që politikat, le të themi institucionet e shtetit vendosin një lloj represioni ndaj sipërmarrjeve për të kufizuar ose për të eliminuar këto pagesa, mendoj që kjo do të rriste pastaj edhe interesin ose do ta bënte këtë formë të pagesave dhe është duke të keshit një farë kuptimi një realitet të përgjashëm me vendet e tjera. Jo më larg se vitin e kaluar, Shqipëria mirëpriti 10 milion turistë, që ishte numër rekord, domethënë, por një nga opinionet e këqija ose vrengjet që kishin turistët ishin mos patja bizneseve, bareve, restoraneve të posit. E drejtë. A pritet të zgjidhet sa më shpejt ky problem? Kjo është çështja pra që unë thash organet tatimore për shembull, këtë duhet të kenë në fokus vërtetarisë tyre. Nëse ne duam të zhdukim informalitetin, duhet të zhdukim shmangjen e ligjit, evazionin fiskal, kjo është një ndër gjërat e para që duhet bëjmë. Pra, duhet që të kemi çdo njësi shërbimi, duhet të ketë një aparat post, siç i thon point of sale, ku klienti të mund të ketë mundësinë që të bëj pagesën pa qenë nevojshme të përdoret cash. Dhe unë e thash edhe një herë që ka një rezistencë nga bizneset private për të mos e bërë, për arsye se përdorimi i postit nuk kupton formalizimin e plotë të gjithë transaksioneve dhe kompanitë kanë vështirë pasaj që të fshehin të ardhurat për efekte tatimore. Kështu që në këtë lloj rezistence mendoj që detyra e organeve tatimore dhe institucioneve të kontrollit duhet që të jetë më e fortë dhe të luajë një rol më aktiv. Siç e tha dhe ju, ardhja e turizmit për shkak duhet të jetë një mënyrë për disiplinuar dhe tregun tonë të brendshëm për të bërë, le të themi, të përngjashëm me vendet e tjera. A problem fakti që kemi një popullat me kulturë të dobët financiare, apo mund të mësojmë një lloj si me shërbimet i Elbenia? Shiko, kultura pa diskutim që ka një efekt në thyrin e traditës në veçanti. Në shpargje shqiptarët e ka shumë të vështirë të heqin dorë nga paraja fizike gjithmonë. Pa diskutim, edhe një farë kuptimi, unë e thash, pra është një trashëgimi historike e ngulitur prej kohësh, por duhet thënë që nuk është edhe vendet e tjera kanë qenë aqë shumë sofistikuara, pra. Në e vërteta është që përdorimi keshit ka qenë një litësi, do thoja,
gjithë qytetarëve edhe në vendet e tjera, por shpejtësia me cilën ka ndryshuar në vendet e tjera tregon për një diferencë të madhe në kohë të shpejtësisë me cilën ky revolucion teknologjik po përhapet edhe në pjesën tonë të rajonit tonë dhe në veçantinë Shqipëri. Unë mendoj që ky është një proces, pa diskutim, kjo nuk është diçka që vjen overnight, që vjen me njëherë. Është një proces, por në qoftë se kostot e ofrimit shërbimit janë minimaliste, sepse mos harrojmë që një faktor frenues për shkak kanë qenë kostot e transaksionit. Nëse individi përmes përdorimit të kartës debitit bën pagesa një tregtore për cilën paguaj një komision, kuptoj që në kushtet e paka e shumë të ulta dhe një komision i ulët rezulton relativisht i lartë. Pra nëse paguaj 1000 lekë për një transaksion, 1000 lekë nuk është pak për një të ardhur 300.000 lekë, dakor? Kështu që njerëzit përpiqen që të minimizojnë sa më shumë të jetë mundur kostot e përdorimit të shërbimeve, në këtë rast të shërbimeve të produkteve financiare. Kështu që me minimizimin e kostove së bashku me një lloj masivizimi të shërbimit për shkak se kudo që të shkojë qytetari e ka këtë alternativë pagese, do të bëjnë pastaj që edhe njerëzit të familiarizohen. Siç janë familiarizuar me tërheqjen me përdorimin e kartës në ATM, siç janë familiarizuar me përdorimin e e-Albanias, fjala vjen e kështu me radhë. Kjo nuk do të thotë që keshi do të hiqet me njëherë nga qarkullimi, por që të shkojmë nga 380 miliard lekë që qarkullojnë në një shifër shumë më të ulë, për shkak kjo është një objektiv plotësisht i arritshëm. Ju cekët pak më parë evazioni fiskal që ndryshe është mos deklarimi i të ardhurave të një individi. Sa mund ta shmangi pagesat me kartë evazioni fiskal? Shko, përdorimi i kartës dhe në veçantë pagesat elektronike dhe kalimi drejt një ekonomie pa kesh, mendoj që janë faktori themelor për të eliminuar në një masë të madhe, jo vetëm evazion fiskal, por për të eliminuar korrupsionin, për të eliminuar nëse një vend kalon drejt monedhës digjitale. Pra leku nuk do të jetë një para fizike e emetuar në trajtën e një kartë monedhe apo monedhe, por do të jetë thjesht një numër llogarie, i cili aksesohet përmes një karte krediti. Pra kalimi drejt kësaj forme të re të paras, mendoj që do të jetë një nga faktorët themelor për të eliminuar jo vetëm evazionin fiskal, por në veçantë për të luftuar korrupsionin, sepse në thelb çdo pagesë pastaj është e gjurmueshme, kështu që është e pamundur edhe praktikat e korrupsionit, luftohen financimi i terrorizmit, pra eliminohen ato kanalet përmes cilat trafikohen etj. Kështu që unë mendoj që ky do të jetë një nga revolucionet më të rëndësishme në fushën monetare, me pasoja serioze pastaj edhe për të minimizuar informalitetin edhe ekonominë kriminale. Një formë tjetër informaliteti që pse mund ta them është dhe investimi në kriptomoneda, ku ka patur raste domethënë që njerëzit i përdorin për të qarkulluar para në mënyrë informale. Mendon se është rritur si strategji kjo pjesë? Shko, pa diskutim, sepse çdo aset i ri, në fakt kriptomonedat... Në Telegram, fanishme në ndërpres, janë shumë grupe, do me thënë që për të blerë një orë, një makinë, objekte të ndryshme, mund të paguash dhe me kriptomoneda. Absolutisht, do me thënë, përdorimi, ose më mirë themi, përdorimi kriptomoneda, e para njërë në mënyrë masive, kriptomonedat janë kryesisht një aset. Pra normalisht janë një instrument mbi të cilët individët, qytetarët investojnë kursimet e tyre në monedat tuaja apo edhe në monedë shqiptare, s'ka rëndësi sepse ajo kuotohet një lloj si çdo lloj monede tjetër. Ka një përdorim më të kufizuar në kuptimin e aktivitetit tregtar, pra si monedë në kuptimin klasik që të jetë si instrument pagese, por siç e thatë ju, në disa segmente të industrive përdoret dhe pa diskutim që shkalla e përdorimit të saj në ekonomi do të vijë duke u zgjeruar dhe në të ardhmen, derisa të fitojë qytetarinë në një monedhë klasike, pra një monedhë që do të jetë jo thjesht një aset më, por që të jetë njëkohësisht edhe një para klasike me të gjithë funksionet klasike të një paraje. Kështu që sigurisht që përdorimi i këtyre aseteve ose krijimi i këtyre aseteve të reja, pa diskutim që kryon mundësi dhe oportunitete edhe për të realizuar ndoshta edhe shmangje tatimore, për të krijuar të ardhura që janë të pagjurmueshme, të ardhura që mund të shpëtojnë kontrollin, sepse në shumë vende të botës ky lloj aktiviteti, për thënë, me thënë drejtën, nuk është se është rregulluar akoma. Është një industri e re që është në fazat e para të rregullimit të saj. Edhe në Shqipëri ne pavarësisht që kemi një ligj edhe për tregtimin e kriptomonedha dhe për prodhimin që taksohet çdo individ, por e vërteta është që shumë aktivitete janë informale dhe që ndodhin jashtë sistemit licencimit, fjala vjen të autoriteteve.
Kështu që kontrolli mbi këto aktivitete është, do thëja, shumë i kufizuar. Kështu që kjo kryon oportunitetet të mëdhaja që të përdoret për të legalizuar paranë informale, një lloj siç përdoren disa sektorë tjerë të ekonomisë, ndërtimi, tregu i pasurive paluajtshme etj. Tani kemi edhe një treg të ri, kështu që në shtetin e Kosovës, mos gaboj, ka filluar që ti mund të kryesh pagesa me kriptomoneda në ligj, domethënë mendoni se duhet të ketë një qasje edhe në vendin tonë dhe mund të krijoj lehtësi për qytetarët në mënyrën e pagesë. Shiko, mendoj se Shqipëria është një vend që ndoshta mund të presë derisa të japë një qytetari të plotë kriptomonedës. Kriptomoneda edhe njëherë theksoj që është më shumë një instrument, një aset mbi cilën investohet më shumë se një instrument pagese, pra përdorimi i saj për qëllimet konkrete të pagesave është, do thëja, tmerrsisht i kufizuar, shumë i kufizuar. Dhe nuk mendoj që në qoftë se ne japim funksionin e paras, atëherë ne legjitimojmë ekzistencën e një paraje alternative, e një monede alternative. Dhe kjo gjë mendoj që në shumë vende të botës është shumë problematike dhe e kufizuar, pra nuk është se njihet në gjithë vendet e botës. Sepse kjo kron probleme serioze pastaj edhe për çështje të panjohura për neve edhe teorikisht që kanë të bëjnë me kontrollin e ofertës monetare. Ne mund të kontrollojmë paranë që emetohet nga banka qendrore, po s'mund të kontrollojmë sasinë e parasë pastaj që vjen në qarkullim përmes algoritmeve dhe përmes prodhimit duke përdorur teknologjitë e blockchain. Kështu që nga kjo pikpamje pra është vështirë për ta adresuar këtë çështje me shpejtësinë që ju thoni. Ajo që po ndodh aktualisht për shembull është që edhe në Shtetet e Bashkuara në Europë edhe Banka Qendrore Europiane po shqyrtojnë mundësinë e kalimit drejt monedhës digjitale nga vetë banka qendrore. Pra e dollar, i euro, i lek, në qoftë se ne do të shkojmë drejt kësaj, por jo drejt legjitimimit të një monedhe alternative siç janë qoftë çfarë do lloj forme e kriptomoneda, qoftë Ethereum për shkak që tregtohet më shumë Shqipëria apo monedha e tjera që tregtohen gjithësisht në tregjet financiare. Sa kohë mendoni se Shqipërisë mund t'i duhet për të ndjekur modelin zero të cashit siç e kanë vendet nordike? Kemi një rrugë të gjatë për të bërë, ne mos harrojmë që kemi një detyrim ligjor për shkak sipas open banking që duhet ishte realizuar që në vitin e kaluar dhe në fakt në takimin që bëri kryeministri dhe guvernatori i Bankës Qendrore me bankat në mos gaboj rreth një muaj më parë u duk qartë se që progresi për ta adoptuar open banking është shumë i kufizuar. Çka do thot pra edhe thjesht do thoja një lloj ndryshimi i modelit të biznesit të bankave nga ai tradicional drejt një modeli të ri që është open banking, duke që ka një rezistencë të fortë. Imagjino pastaj për të kaluar drejt një bote pa cash. Kështu që mendoj që është një proces që do të kërkojë kohën e duhur, por e ardhmja flet qartë që e ardhmja do të jetë pa diskutim drejt një bote pa cash. Profesor, faleminderit. Faleminderit edhe juve.